O gjë dhe një mise në kjo në lafin tonë, feja islame, pa hukko, o gjë, Allah në dho bereqet, fjalla është për tyje të fëndër o gjë. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلندريمة تكوين vetëm Allahu Gjelle Shanu. Ata e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje nga Allahu nga të këqija e shpirtit dhe veprave tona. S'ka dyshim se kë Allahu e udhëzon në rrugë të drejtë, s'ka kush që e humb, dhe kë e humb dhe e lajthit nga rruga e drejtë, s'ka kush që e udhëzon. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk meriton të adhurohet askush tjetër përveç Allahut i cili është një, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari i tij. Pa dyshim se fjala më e mirë është fjala e Allahut, kurse udhëzimi më i mirë në të mirën është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe veprat më të shëmtuara janë gjëra të shpikura në fe. Çdo shpikje përmban bidat, çdo bidat është humbje dhe lajthitje, dhe çdo lajthitje dërgon në zjarr. Sonte me ndihmën e Allahu Gjelle Shanu do të flasim për gradën më të lartë të imanit dhe islamit. Sonte do të flasim për rëndësinë e devotshmërisë në islam dhe dobit dhe frytet që i ka devotshmëria në jetën e muslimanit. Allahu Gjelle Shanuhu me qindra ajete kuranore ka porositur besimtarët musliman me frikë ndaj Allahu Gjelle Shanuhu, e që kjo nënkupton të jenë të devotshëm në raportet e tyre me Allahun Gjelle Shanuhu. Para se të flas për ajetet që flasin për rëndësinë e devotshmërisë dhe fryteve të saj në jetën e muslimanit, e shoh të arsyeshme së pari të kuptojmë se çfarë do të thotë fjala devotshmëri në gjuhën arabe në aspektin gjuhësor, ashtu edhe në atë terminologjik islam. Fjala devotshmëri që në gjuhën arabe njihet me shprehjen at-taqwa në aspektin etimologjik apo gjuhësor, ka për qëllim mbrojtje, ti njeriu ta mbroj veten prej diçkafit. Rrjedh nga fjala al-wiqaya, që do të thot pengesë apo mbrojtje, pa marrë parasysh se çfarë pengesë apo është ajo mbrojtje që ti e merr me veti për ta mbrojtur veten. Ndërsa në aspektin terminologjik islam, fjala devotshmëri ka për qëllim që muslimani të zbatoj urdhrat e Allahu Gjelle Shanuhu në pajtim me udhëzimin e Allahu Gjelle Shanuhu, duke shpresuar në mëshirën dhe shpërblimin e tij, dhe t'i largohet ndalesave të Allahu Gjelle Shanuhu sipas udhëzimit të Allahu Gjelle Shanuhu me frikë nga dënimi i tij. Në këtë definicion duhet të ndalim dhe të meditojmë disa fjalë shumë me rëndësi që e kanë cekur dietarët islam. Fjala devotshmëri që ne e them më herët në aspektin terminologjik islam ka për qëllim zbatimin e urdhrave të Allahut sipas udhëzimit të Allahut. Kjo është shumë me rëndësi. Nuk ka mundësi asnjë musliman me qenë i devotshëm i vërtet tek Allahu, ndoshta në mesin e njerëzve ai mund të njihet si njeri i devotshëm, apo njerëzit ta njohin si të devotshëm, mirë po devotshmëria tek Allah është diçka tjetër. Devotshëm tek Allahu Gjelle Shanuhu është ai njeri që i zbaton urdhrat e Allahut në përpikrim me udhëzimet e Allahut, ashtu si Allah na ka porositur në Kur'an dhe nëpërmjet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e që kodi kësaj zbatimi qofti urdhrave Allahut dhe largimit, distancimit nga ndaleset e tij, përkufizohet në fjalën e Allahu Gjelle Shanuhu në Kur'an, fastaqim kama umirt. E ti Muhammed përqëndrohu në rrugën e Allahut ashtu si je urdhruar, qoftë në zbatimin e urdhrave të Allahut,
qoftë në largimin nga haramet e tij. Pra, devotshmëri e vërtet tek Allahu xhalla shanuhu, sipas kuptimit të mirëfillt islamit, është ai musliman që zbaton urdhrat e Allahut në pajtim me udhëzimet e Allahut. Qysh ai na ka mësuar neve, si të ecim, si të largohemi, si të shkojmë përpara, si të shkojmë mbrapa, djathtas, majtas, kur të bëjmë atë, kur të distancohem nga ajo tjetër, e kështu me radhë. Pra, nëse një devotshmëri nuk e përmban në vete kushtin e të qenit në pajtim me udhëzimin e Allahut, atëherë ajo devotshmëri është e mangët. Edhe pse ai ka mundësi ta pretendoj për veten e tij se është i devotshëm, mirë po tek Allahu nuk është i devotshëm. Ajo çka aludon më së shumti në rëndësinë e devotshmërisë në Islam është se devotshmëria është porosia e Allahut për të gjithë pejgamberët dhe popujt e tyre. Allahu xhalla shanu në Kur'an në fiti fisnik thot: "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Ne vetëm se kemi porositur të gjithë ata të cilët kanë qenë para jush dhe istarët e librit, edhe juve, me frikë ndaj Allahut. Do me thonë me devotshmëri. Koka devotshmërisë, nëse dëshirojmë ta përngjasojmë devotshmërinë me trupin e njeriut, dietarët e mëdhenj islam, sikur Ibn Qayyimi, Allahu mëshiroft, Ibn Taymija, Ibn al-Jauzi, Ibn Qudama al-Maqdisi, Sufjan al-Thawri, Ahmed ibn Hanbali, e këta dietarët e mëdhej kolosët e ummetit, thojnë frika ndaj Allahu xhalla shanuhu është koka e devotshmërisë. Ndërsa dy syt e devotshmërisë janë llogaritja e vetvetes, ndërsa veshët e devotshmërisë janë vëzhgimi i Allahu xhalla shanuhu. Ndjenja se Allahu na shikon, na sheh, na dëgjon, asgjë nuk i fshihet atij çka ka në qiell dhe në tokë. Devotshmëria pa këto gjëra është devotshmëri e qalume, si një trup pa kokë. Një devotshmëri që nuk përmban në të frikën ndaj Allahut, ajo nuk është devotshmëri. Pra koka e devotshmërisë është frika ndaj Allahut. Ato sytë që të mësojnë ty me pa, qysh me realizu urdhrat e Allahut dhe më u largu ndaleseve të tij, është llogaritja e vetvetes për dobësitë tua që i ke në raport me Allahun xhalla shanu, që sa më shpesh më u kthy Allahut me pendim dhe me kërkim falje. Edhe veshët e devotshmërisë janë çka vëzhgimi ndaj Allahu xhalla shanu. Pra, esenca e devotshmërisë është frika ndaj Allahu xhalla shanu. Andaj edhe në shumë ajete kuranore kur Allahu xhalla shanu flet për devotshmërinë, ka për qëllim frikën vetëm ndaj Allahu xhalla shanu dhe askujt tjetër. Këto Allahu xhalla shanu këtë ajet kuranor na ka treguar se porosia e Allahut për gjithë pejgamberët dhe ummetet e tyre, në mesin e tyre edhe ummetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, është që ne të kemi frikë Allahun, do me thonë të jemi të devotshëm. Gjithashtu në anën tjetër, ajo që ashton në rëndësinë e devotshmërisë në Islam është se edhe porosia e mbar pejgamberëve popujve të tyre është që të jenë të devotshëm. Për shembull, në kapitullin Shuara, por edhe gjitha kapitujt e tjera përafërsisht, gjejmë ngjarjet e shumë pejgamberëve që Allahu xhalla shanu ka treguar për ta dhe popujt e tyre. Në fillim të dërgimit të çdo pejgamberi tek populli i tyre, vrejmë se pas disa ajeteve me njerë kur Allahu xhalla shanu ka përshkruar një popull dhe kush ka qenë pejgamberi tyre, Allahu ka treguar se porosia e parë i çdo pejgamberi popullit të tij ka qenë fattaqullah wa ati'un. Keni frikë Allahun dhe e respektoni vetëm atë. Vetëm Allahun e respektoni dhe mua më pasoni, do me thonë si pejgamber që jam i dërguar nga ana Allahu xhalla shanu. Pra porosia e mbar pejgamberëve popujve tyre është devotshmëria ndaj Allahut apo frika ndaj tij. Njerit edhe porosia Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ummetit të tij është që të kemi frikë Allahun xhalla shanu, të jemi prej të devotshme. Për shembull, hadithin e vërtetë që transmeton Imam Tirmidhiu dhe shumë të tjerë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ittaqillaha haythu ma kunt." Ke frikë Allahun kudo që të jesh. "Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha." Dhe pasoja të keqen me të mirë se ajo e shlyen atë. "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Dhe shoqërohu me njerëzit me një moral të mirë. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe në shumë hadithe tjera të vërteta të sakta
që na është ardhur tek deri tek ne me rrugë të vërteta, me senede të vërteta, vrem se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht i ka porositur sahabët dhe ummetin e tij në përgjithësi me devotshmëri ndaj Allahu xhaleshanu apo me frikë ndaj tij. Frika apo devotshmëria ndaj Allahu xhaleshanu është grada më e lartë e Islamit dhe i imanit, që përfshin në të gjitha ibadetet e brendshme, si ato të zemrës dhe ato të jashtme, të gjuhës dhe gjymtyrve. Domethënë përmbledhje e ibadeteve që Allah na ka urdhëruar neve, qofshin ato me zemër, si me pas frikë Allahun, si me dasht Allahun na, si me shpresu prej Allahu xhaleshanu, pastaj ato ibadete që Allahu na ka obliguar me gjuhë, si për shembull dhikri, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah, e shumë lloje të dhikrit që i bëjna me gjuhë, në anën tjetër të gjitha ibadetet që i bëjmë Allahut në shenjë nështrimi dhe përulësie, sikurse namazi me ruku dhe sejdë, haxhi, xhihadi, umreja, sadakaja dhe ato pasurore, me pasuri, të gjitha këto hynë nën ambrellën e ashtu quajtur devotshmëri. Aq më tepër muslimani shton ibadete, aq më tepër e ngrit gradën e devotshmërisë. Devotshmëria nuk e ka vetëm një gradë, por gradat e devotshmërisë nuk i din askush tjetër përveç Allahut. Të devotshmit më të plot, domethënë në aspektin më të plot janë pejgamberët. Ata kanë patur devotshmërinë më të mirë dhe më të plot tek Allahu xhaleshanu. Pastaj pasojnë pas pejgamberëve sahabët, kënaqësia Allah qoftë mbi të, dhe gjithë ata muslimanë që ecën rrugës së pejgamberit dhe rrugës së sahabëve deri në ditën e gjykimit. Pra devotshmëria është shumë grada, gradat e të cilët nuk i din përveç Allahu xhaleshanu, mirë po muslimani ka mundësi të ngrihet në gradat e devotshmërisë aq më tepër sa ai i përmbat fesë islame dhe i afrohet Allahut me ibadete, qofshin ato farze, sidomos me ato vullnetare. Domethënë nuk mundet mu paramenu në islam një musliman mu quajt el muttaqi, i devotshëm, përderisa nuk i fal farzet. Një i devotshëm në islam nuk mundet mu paramendu, s'ka logjik në islam dikush mu cilësu si i devotshëm mirë po nuk fal namaz, apo e fal namazin kohë pas kohë, ai nuk është i devotshëm, ai ka mundësi me qenë musliman i thjesht. Mirë po çka feja është me disa grada, është islami, imani, pastaj është ihsani grada më e lartë. Andaj i devotshëm është ai njeri, ai musliman që nuk lën farz që Allahu na ka urdhëruar neve Kur'an apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sunetin e tij, përveç se e zbaton. Përveç kësaj, le që tek ai nuk ka shans me ik ndonjë farz në jetën e tij, ai është shumë ambicioz dhe me vullnet lartë se ti afrohet Allahut në çdo kohë edhe me ibadetet vullnetare. Qofshin ato të namazit të natës, namazeve të ditës, me sadakaja, me dhikër, me bërmësi ndaj prindërve, me bërmësi ndaj njerëzve, me dituri, me përhapjen e diturisë, çdo ibadet që është i vullnetar përveç farzeve, i devotshëm i vërtet tek Allahu xhaleshanu është ai që mundohet me çdo kush me afru aty Allahu xhaleshanu me to. Pra nuk ka devotshmëri pa ja realizu farzet e Allahu xhaleshanu dhe nafilet, sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nëse kanë të bëjnë me namaze, pastaj edhe çdo ibadet tjetër vullnetar. Pra kështu do të më kuptu çështja e devotshmërisë në kuptimin e Islamit, në kuptimin e Kur'anit dhe në kuptimin e sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këto janë disa prej fakteve, argumenteve kuranore dhe profetike që tregojnë për rëndësinë e devotshmërisë në Islam. Nëse dëshirojmë të flasim për dobit e devotshmërisë në jetën e muslimanëve, me të vërtet ne nuk kemi mundësi të përkufizojmë të gjitha dobit e devotshmërisë në jetën e muslimanit, sepse ato janë të panumërta. Sepse janë të panumërta dobit e devotshmërisë? Për arsye se muslimani që ngritet vazhdimisht tek Allahu xhaleshanu duke afruar atij me ibadete të ndryshme, qofshin farze apo vullnetare, tek ai vazhdimisht pastaj lindin edhe shumë dhunti tjera të Allahu xhaleshanu që Allah i dhuron atij në jetën e tij, kështu që është vështirë të përkufizon dobit e devotshmërisë. Mirë po, më rëndësishmja e dobive që ka i ka devotshmëria, është se devotshmëria është një prej shkaqeve kryesore që Allahu xhaleshanu të kujdeset për robën e tij
dhe ta mësoj atë në mënyrën që Allahu është i kënaqur me atë dije ndaj tij. Do të thonë devotshmëria është një grad që Allahu merr përsipër që ai ta mësoj në robët e tij se si cilët në jetën e kësaj bote. E inspiron Allahu xhallashanuhu atë si të veproj në çështjet e ibadeteve, si me fal në mënyrën më të përkushtuar, si ta agjëroj Ramazanin në mënyrë më të përkushtuar, si ta bëj haxh në mënyrë më të përkushtuar, si të bëj dua dhe lutje Allahu xhallashanuhu në mënyrë më të mirë. Nuk ka problem që mund ta gjej muslimanin, një musliman të devotshëm në jetën e kësaj bote, përveç se Allahu do ta inspiroj se si ai t'i gjej rrugdalje vetës prej atij problemi dhe udhëzon si të veproj që të jetë i shpëtuar nga ai problem apo nga ajo sprovë. Pra, devotshmëria është shkak që Allahu xhallashanuhu ta mësoj Allahu një rob të tij se si të cilët në jetën e kësaj bote për të arritur kënaqësinë e tij, sepse Allahu është i kënaqur me të, edhe Allahu kur kënaqet për një rob të tij në jetën e kësaj bote, edhe e mëson vazhdimisht si të veproj ai që mos ta humb ai atë kënaqësi që Allahu ja ka dhëruar atij. Allahu xhallashanuhu në Kur'an thot: "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Keni frikë Allahun se Allahu ju mëson juve, sepse ai ju mëson juve për shkak të frikës që keni ndaj Allahu xhallashanuhu. Kjo është një prej dobive më të mëdha dhe më të rëndësishme që ka devotshmëria në jetën e muslimanit. Prej dobive të devotshmërisë në jetën e kësaj bote, gjithashtu është se Allahu xhallashanuhu vetëm të devotshme u pranon veprat. Allahu xhallashanuhu në Kur'an thot: "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Vërtet, Allahu nuk pranon veprat e mira prej një muslimani përveç atyre që janë të devotshëm. Do me thonë, çka nuk kuptoj me këtë ajet kuranor? Të devotshme Allahu ja pranon të gjitha veprat. Qofshin ato farze, qofshin ato nafile. Pra nuk ka ibadet i devotshmi që ja bën për Allahun xhallashanuhu përveç se Allah ja pranon. Kjo është një dhunti që detyron musliman nëse ndalet pak dhe mediton këtë mirësi të Allah që ja jep Allah devotshme, vallahi meriton me mije herë, me miliona herë mu falendru Allahu xhallashanuhu për këtë dhunti që ka devotshmëria. Para mendon, çdo ibadet që e bën ti, Allah me ta pranu. E bën për shembull 100 herë la ilaha illallah, Allah ta pranon. Thu astaghfirullah 100 herë, Allah ta fal gjinohet e tua me atë istighfar dhe me atë tauba që e bën, edhe i ki të pranuar të Allahut. E jep një sadaka, Allah ta pranon. E fali namaz, Allah ta pranon. E jep një zeqat, Allah ta pranon. E jep një sadaka, Allah ta pranon. E bën një mirësi dikujt, Allah ta pranon. Me thonë, ka të sillet ky devotshmi në jetën e kësaj bote, çdo gjë që e bën për hir të Allahu xhallashanuhu, me niyet me afru Allahut, Allahu do t'ja pranoj atij. Kjo është një dhunti aq e madhe e Allahu xhallashanuhu që nëse devotshmëria kishte më përkufizuar vetëm me këtë dhunti dhe me këtë mirësi dhe me këtë dobi që e ka, dhe asnjë dobi tjetër kishte mjaftu. Pra kjo është dobia më e madhe gjithashtu që e ka devotshmëria. Pasi që Allahu xhallashanuhu i inspiron ata se si të veprojnë, në anën tjetër pastaj edhe ja pranon atyre çdo ibadet ata që i afrohen Allahut xhallashanuhu. Prej dobive të devotshmërisë gjithashtu në jetën e kësaj bote, Allahu xhallashanuhu u çon atyre rrugdalje prej vështirësive nga se presin. Është ligji Allahu xhallashanuhu në jetën e kësaj bote për t'i sprovu besimtarët. Qofshin ata të devotshëm, qofshin ata të dopt, qofshin ata pejgamber, qofshin ata jo pejgamber. Njeriu sprovot në jetën e kësaj bote aq më tepër sa e ka imanin e fortë ndaj Allahut. Njerëz më të sprovuar prej anës Allahut janë pejgamberët. Pastaj ata që pasojnë pejgamber në mënyrë më të sinqert, pastaj ata që mundon ju përngjasu varësisht nga grada e imanit. Kjo nuk kupton se Allahu xhallashanuhu nëse e sprovon një të devotshëm me ndonjë sprovë, kjo nuk do të thotë se Allahu është i hidhur ndaj tij, po Allahu xhallashanuhu ka caktuar një grad të veçantë për këtë rob të tij, që Allahu xhallashanuhu për rahmetit të tij e din se ky rob nuk ka mundësi të arrijë ato me ndonjë ibadet të veçantë. Mirë po Allah don me po në atë gratë atë robin e vetë. Andaj edhe i qën ati nga njerë sprova në jetën e kësaj bote, për mja ngrit ato grada në përmjet sprovave që ai me arrit atë nivelin e imanit apo udhëzimit që Allah xhallashanuhu e ka parashiku për të. Pra të devotshmit sprovohen
kanë mundësi mu sprovu me varfëri, kanë mundësi mu sprovu me sëmundje, kanë mundësi mu sprovu me shpifje të njerëzve ndaj tyre, mirë po kjo as pak nuk do të jetë shkak për ata që ta lëshojnë fenë Allahu xhaleshan apo dyshojnë në se Allahu xhaleshanhu për ta është i dhruar për atë dhe Allah i sprovon me atë kuptimin që po don mi dënu ata. Edhe pejgambert Allah i ka sprovu me çdo lloj sprove, mirë po kjo nuk do të thotë se Allahu xhaleshanhu ka qenë i dhruar ndaj pejgamberëve, mirë po pejgamberët janë prisit tanë, një herët ata janë shëmbulltyra e çdo muslimani. Andaj ata sprovon me sprova, janë sprovu mas shumë të me këtë sprovat që ne kemi mundësi pastaj të marrim sim dhe të marrim ata shembull në jetën tonë se si në të ecim në raste të ndryshme apo në sprova të ndryshme që janë sprovu për shembull ata. Ja për shembull disa shembuj në Kur'an që Allah xhaleshanhu i ka sprovu disa pejgamber. Për shembull Ejubi alayhis salam është sprovuar shumë vite me smundje të rëndë, saqë ja ka nisë edhe miral kura prej trupit prej asaj smundje, saqë e ka braktisur familja vet, e ka braktisur shoktot, ka qenë pasanik deri në kohët e fundit pak para se me lshu, domethënë edhe me ikë edhe gruaja e tij prej tij se s'ka mujt kur gjë mi gjet kur Faruk dalë edhe ndihme, kanë në atë mënyrë me vite të tëra i shtrim shtrat me një smundje të rëndë, mirë po kur nuk e ka pas para gjykimin ndaj Allahu xhaleshanhu, pse Allah është i hidhur ndaj tij. Derisa kur e ka pas kur si ka mbet rreth tij, as bashortja e tij që kanë deri në çastet e fundit, e ka lut Allahu xhaleshanhu me një dua kur ka thonë: o Zot, nëse është prej mëshirës tënde shërimi, atëherë më mëshiro mua me shërim. Nuk ka pas, domethënë është turpru me gjithë këtë sprovë, gjithë këtyre viteve që ka vujt ai me atë sprovë, është turpru prej Allah xhaleshanhu në mënyrë direkte mi thonë: o Zot, shërom. Po ka thonë nëse është prej mëshirës tënde shërimi, atëherë më shëron mua me shërimin tonë, edhe Allahu xhaleshanhu e ka mëshiru me shërim dhe është shëru dhe është kthy lëkura, është kthy bukuria, është kthy pasuria e kështu me radhë. Pra kjo është një sprovë që na muslimanët e rëndom do të marrim mësim për shemb në rastet e sprovave, sikurse që Ejubi është sprovu me smundje, që ne mos të paragjikojmë me pas mendime të këqija te Allahu xhaleshanhu, mos të kemi mendim të keq te Allahu xhaleshanhu, pse Allah po do më na dënu neve, andaj neve na ka dënu me këtë smundje, na ka çu këtë smundje kështu me radhë, mirë po të kemi mendim të mirë ndaj Allahu xhaleshanhu, ta shtojmë dhikrin, ta shtojmë ibadetet. Allahu xhaleshanhu edhe pse Ejubi alayhis salam ka qenë i paaft me trupin e tij të bëjë ndonjë ibadet, mirë po gjymtyrën e vetme që Allahu xhaleshanhu nuk ja ka sprovu me smundje, ka qenë goja e tij dhe gjuha e tij që vazhdimisht ka bëu dhikr Allahu xhaleshanhu, ka kërku falje Allahu xhaleshanhu. Dhe kjo e ka bërë që Ejubi alayhis salam pas një kohe shumë të vështirë, pas shumë viteve që Allahu xhaleshanhu ta shpëroi. Pra kjo është një shembull që kërkohet prej neve na muslimanët, mi marr shembulltyr tonin pejgambert në raste të ndryshme, në sprova të ndryshme, si me vepruar edhe na nëse sprovohemi sikurse ata. Prej dobive, domethënë prej të devotshmërisë në jetën e kësaj bote është që Allahu xhaleshanhu i dërgon atyre rrugdalje prej nga se presin, prej çdo vështirësie. Është një ether i vërtet që transmeton Ibn Abbasi, djali i Ajës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot sikur 7 palqej kishin ra njëra mbi tjetrën. Kishte urdhëruar Allahu që mu shkatru 7 palqej. Edhe secila me ra njërin mbi tjetrën. Edhe 7 palë tokë me lshu njëna tjetrën, secila me ra mbi njërin tjetrën. Edhe mu gjin një rob i Allahut për robërve të tij që është i devotshëm, mesin e këtyre 7 palqejve dhe 7 palë tokës. Allahu e ka për obligim bërgj, ja ka bo vetit që ati mi gju rrugdalje dhe me shpëtun prej qësaj llahtarie madhe. E çka nëse janë sprova tjera përveç kësaj? Domethënë nëse kishte mu ballafaqu një rob besimtar i devotshëm me një sprovë që 7 palqev miron mbi ta, edhe mushafit në 7 palqev, Allah kishte me nxirr ato të trujtën prej gjithë kësaj sprove, pa e godit as një vizhg që thonë na që thonë shqip, pa ju vizhg dikon as ndoshta ata rroba apo tesh aty mos më ju shky kërkon. Kjo është obligimi i Allahu xhaleshanhu që ja ka bë vetet që ta shpëtoj besimtarët, pasi ai ka premtuar në Kur'an: "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ai që ka frikë Allahun, Allah i çon rrugdalje prej sprovave kudo që është, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Dhe e furnizon atë prej nga se pret.
Pra aq çon Allah rrugdalë të furnizimit devotshme, sa që ai nuk mundet me paramendu. Pse e bën këtë Allahu xhalla shanuhu? E bën për arsye se ky rob i tij aq është i sinqert që gjatë jetës së tij me arrit kënaqësinë Allahu xhalla shanuhu, Allahu e nderon duke i thënë atij rrugdalje me bereqete të ndryshme, e furnizon prej nga sepret. E furnizon prej nga sepret në çdo sferë të jetës së tij që ka nevojë ai pa ndonjë lloj të furnizimi. Ka nevojë për shërim, i dërgon Allah për shërim. Ka nevojë për parë, Allah i dërgon parë. Ka nevojë për shoqni, i dërgon shoqni të shëndosh. Ka nevojë për ilm, i dërgon ilm. E furnizon me ilm. Ka nevojë për shtëpi, i furnizon. Nuk ka nevojë që ky rob i Allahu xhaleshanu që është i devotshëm në jetën e kësaj bote, përveç se Allah ka më furnizuar me furnizimet e tij të panumërta, që i dim edhe nuk i dim. Kjo është prej dobive të devotshmërisë. Prej dobive gjithashtu të devotshmërisë në jetën e kësaj bote është se Allahu xhaleshanu u lehtëson atyre punët. Thot Allahu xhaleshanu, thot fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Dhe ai që jep për hir të Allahu xhaleshanu dhe është i devotshëm, e ka frikë Allahun xhaleshanu dhe vërteton çdo send çka ka thon Allahu xhaleshanu, si me zemrën e tij, me gjuhën e tij dhe me gjymtyrët e tij, Allahu xhaleshanu i lehtëson atij të gjitha çështjet. Do të thonë, çështjet e devotshme nuk janë të vështirësuara. Nuk ka çështje gjithçka që ai ballafaqohet në jetën e kësaj bote. Edhe nëse është çështja më e vështirë, Allahu xhaleshanu çka e bën të jetë i përulur para tij dhe ai të ju lehtësohet ajo çështja atij. Kjo është garancioni i Allahut, kjo është premtimi i Allahut. Wa man yattaqillah yassir lahum amrahu. Allahu xhaleshanu ja lehtëson të gjitha çështjet, wa yu'dhim lahu ajra. Gjithashtu ja shumë fishon shpërblimin. Kjo është dobia tjetër në jetë kësaj bote. Çdo ibadet Allahu xhaleshanu ka caktuar një mas të caktuar apo një numër të caktuar të shpërblimit, prej 10 deri në 700, varësisht prej llojit ibadeteve. Mirë, po të devotshmit Allahu xhaleshanu i sprovon i shpërblen pa kufi. Dhe i ja shumë fishon. Nëse një shpërblim ka sevap 700, një vepër e mirë ka sevapin me 750, atyre Allahu xhaleshanu ja bën 1500 apo 2000. Qatë ibadet që dikush nuk mundet me marë përveç se me 750 sevape, atij Allahu xhaleshanu ja bën 2000. Do me thonë çka, nuk e ka për qëllim se vetëm një fish ajeti ja shumë fishon atij shpërblimin, po i ja shumë fishon me shuma të pakufishme që nuk i din ato përveç Allahu xhaleshanu. Pse Allahu xhaleshanu kështu e nderon të devotshmin? Për arsye se devotshmi ka shumë frikë ndaj Allahu xhaleshanu, sepse i devotshmi tër jetën e tij e ka brengën e tij të vetme qysh me realizu, qysh me arrit kënaqësinë e Allahu xhaleshanu. Andaj ai të gjitha ibadetet që i bën në jetën e kësaj bote, qofshin ato farz apo vullnetare, e bën me brengën pse a është i kënaqur Allah me mua apo jo, edhe vazhdimisht ka tut se është i mangët në adhurimin e tij ndaj Allahu xhaleshanu. Allah kur e sheh këtë rob të tij që ka këtë lloj derti në këtë botë, këtë lloj brenge, edhe vazhdimisht zgjohet çdo mëngjes me këtë breng, edhe arrin nata me këtë breng, me këtë dert, edhe vazhdimisht jeta mëngjes e mbrëmje 24 orë, ai vazhdimisht ka në kujtesën e tij, në mendjen e tij, llogaritjen e vetvetes. A thua unë a pata për qëllim me këtë vepër kënaqësinë e Allahut? Mirë, pa pata për qëllim kënaqësinë e njerëzve. A kesh i sinqert, a nuk kesh i sinqert? A e bona për shkak frikës ndaj dikujt apo e bona prej frikës ndaj Allahu xhaleshanu? Ai vazhdimisht llogarit veten e tij. Që tham më herët se koka e devotshmërisë është frika ndaj Allahu xhaleshanu, dy sytë e kokës janë llogaritja e vetvetes dhe dy veshët e devotshmërisë janë vëzhgimi i Allahu xhaleshanu. Andaj për shkak se i devotshmi vazhdimisht kështu e ka jetën këtë breng, Allahu xhaleshanu është shumë normal edhe shumë logjikshme që Allahu xhaleshanu t'ja shumë fishoj shpërblimet e veprave tyre ata që i afron Allahu xhaleshanu. Prej dobive të devotshmërisë në jetën e kësaj bote gjithashtu është se Allahu ja mëson atyre me dallu të hakun prej batilit kudo që t'jenë. Ja dërgon e shpërblen një dhunti të veçantë, të larg pamësisë, edhe të urtësisë, që kudo që të shkojnë të devotshmit, çka do që të dëgjojnë prej njerëzve, apo prej hoxhallarëve,
apo prej njerëzve të thjesht, apo çfarë do dukuria paraqitet para tyre, ata do të jenë në gjendje me ditë se a është hak, a është batil, a është e vërtet apo është e kot. Allahu xhalla shanu thon në Kur'an: Ja ejuhalladhina in tattaqullah yaj'al lakum furqana. Nëse ju keni frikë Allahun, Allah do t'ju furnizon juve me furqanin. Furqan është një gradë e imanit që nëpërmjet tij ke mundësi me dallu të mirën prej të keqës, të vërtetën prej pa të vërtetës, shirkun prej tauhidit, sunetin prej bidatit. Edhe çdo dukuri tjetër që është e keqe, qoftë logjikisht, qoftë tradicionalisht, qoftë në aspektin fetar, Allahu xhallashan ja mundson të devotshme të kuptojnë çka është e mirë, çka është e keqe, me qëllim që ata kur jeta e tyre, trupat e tyre, imani i tyre mos njolloset me diçka që shkakton hidhrimin Allahu xhallashan. Mu për të arsye Allah i shpërblen ata me këtë lloj, domethënë lartpamësie, me kësaj lloj urtësie shumë të madhe që janë në gjendje me dallu çdo send të mirë dhe çdo send që është e keqe, edhe ata vazhdimisht ta pasojnë të vërtetën, vazhdimisht ta pasojnë të mirën, vazhdimisht ta pasojnë imanin, vazhdimisht ta pasojnë tauhidin, vazhdimisht ta pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që sepse Allah shumë ka xhelozi ndaj tyre. Sepse ata kanë dhënë shumë mund derisa kanë arritur këtë gradë. Edhe Allah kur i don ata, shumë kujdeset për ta, edhe shumë ka xhelozi ndaj tyre, edhe nuk toleron asnjë rob prej robërve të tij, asnjë krijesë që ta dëmtoj atë. Thot Allahu xhallashan në një hadith kutsi, dhe kjo është prej dobive tjera që ka devotshmëria: Men aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Ai që ma dëmton apo ma lufton një dashamir timin, vetëm se ja kom leju vetet atij që ta luftoj. E luftoj ato. Kush ma dëmton, ma lufton një dashamir timin. Veli është shumë si fjalës eulia. Pra evliat e mirëfit me plot kuptimin e fjalës, sipas kuptimit të ehlis sunetit dhe xhamatit, janë pas pejgamberëve dhe sahabëve njerëzit e devotshëm. Njerëzit e devotshëm janë evliat më të mëdhenj të Zotit. Domethënë evliallahu sipas kuptimit të ehlis sunetit dhe xhamatit nuk është diçka qysh e parashikojnë tarikatet e sufizmit edhe dervishizmit, që patjetër kin se dosh me pa Allahun xhaleshanu nëndër, apo mu të paraqit zgondër Allahu xhaleshanu Zoti na rujt, edhe ai me thon për shembull ty te ke arrit gradën e imanit, kulminacionin, tash tu ti se ki farz as namazin, as agjerimin, bëj çka dush, bën zina, pi alkool, se ti je i falun në çdo aspekt prej anës meje. Kjo është shejtanllëk që e paraqesin dervishat, tarikatet e sufizmit. Kështu evlialloku nuk është sipas kuptimit të ehlis sunetit dhe xhamatit. Evlia, çdo musliman është evlia tek Allahu. Mirë po evlialloku ka gradat e saj. Grada më e lartë e evliallokut është domethënë çka janë pejgamberët, pas pejgamberëve janë sahabët, pas pejgamberëve çdo musliman i devotshëm që ecë rrugës së pejgamberëve dhe sahabëve. Thot Allahu xhalla shanu në Kur'an: Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ja që evliat e Allahut janë ata të cilët nuk ka për ta frikë dhe pikëllim në këtë botë dhe botën tjetër. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Janë ata të cilët i besojnë Allahut dhe kanë pasur frikë ndaj tij. Domethënë kanë qenë të devotshëm. Këta janë evliat Allahut, mas pejgamber, që hin pejgamber, sahabët edhe çdo musliman tjetër që dëshmon la ilaha illallah Muhammeden Rasulullah. Mirë po tham grada më e lartë e evliallokut janë pejgamberët, sahabët, pastaj çdo musliman i devotshëm që mundohet të ecë sa më mirë edhe në mënyrë sinqert rrugës së pejgamberit edhe sahabëve. Pra Allahu xhalla shanuhu ka xhelozi ndaj këtyre robërve të tij devotshëm, edhe i del në ndihmë atyre çdo herë, sepse ata janë nën vëzhgimin direkt të Allahu xhalla shanuhu. Thot Allahu xhalla shanuhu Kur'an: Inna Allaha ma'al ladina ittaqaw. Me të vërtetë Allahu është me ata të cilët janë të devotshëm. Kjo fjalë Allahut është me ta, është një, domethënë çka, diçka e veçantë në vëzhgimin e tij, që ai nuk toleron as pak ata mu dëmtu prej asnjë krijese, qofshin njerëz, qofshin gjend apo kështu me radhë. Pse Allah kujdeset me ta. Gjithashtu prej dobive devotshmërisë në jetën e kësaj bote është se Allahu xhallashan i don devotshëm. Bela men awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Ja që ai që zbaton premtimet e tij dhe ka frikë Allahu xhallashan, le ta di se Allah i do të devotshmit.
Allah i don të devotshmit, mu për të arsye i inspiron ata, mu për arsye ka xhelozim ndaj tyre dhe i mbron ata. Dhe nëse dikush qohet mi shpall luftë atyre, Allah i lufton ata. Kjo është dobia shumë e madhe, kjo dobi është shumë e madhe e devotshmërisë në jetën e kësaj bote. Para mendo ti me pas Allahun për krahas kudo që të shkosh. Pse? Allah ka marrë përsi për këto, që me të mbrojt ty kudo që t'jesh. Edhe kush do që i shpall luftë atyre, Allah i shpall luftë atyre. Kështu që të devotshmit vazhdimisht çka? Janë të triumfuar nga ana Allahu xhalla shanuhu. Andaj gjithherë përfundimi i mirë në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër i përket vetëm të devotshme. Triumfimi nuk kanë mundësi musliman kur me triumfu kundër jo besimtarve, kundër armiqve të tyre, të dukshëm dhe të fshat, përveç se nëpërmjet devotshmërisë. Kur nuk kanë mundësi të arrijnë mëkëmjen dhe krenarin e dikushme që kanë humbur muslimanët sot, përveç se nëpërmjet devotshmërisë. Pra devotshmëria i ka dobit dhe frytet që nuk i din askush tjetër përveç Allahut. Pra këto janë disa prej dobive të devotshmërisë në jetën e kësaj bote, e padyshim se devotshmëria edhe ka shumë dobi tjera në botën e pastajme. Prej tyre është se Allahu xhaleshani i përforcon në varr për t'ju përgjigjur pyetjen e melekëve kur thonë kush është Zoti jot, cila është feja jote, kush është pejgamberi jot. Allah i mbron ata kur ngritën në mahshar për të dhënë llogari, ata do të jenë në hijen e Allahut atë ditë kur nuk ka hije tjetër përveç hijes së tij. Atyre do t'i japet libri në dorën e tyre të djathtë, ata do të hinë pa llogari në xhennet, ata do të kalojnë siratin me kollajllëk, ata do të futen në xhennetet e Adnit. Xhenneti Adn është një xhenneti më i mirë në kuadër të domethënë xhennetit Firdaus, që kulmi i saj është arshi Allahu xhalla shanu, kulmi i xhennetit Firdaus. E xhennetet e Adnit janë xhennetet më të mira në kuadër të xhennetit Firdaus, është xhenneti që Allah me durët e tij ka mbledhur palmat atij xhenneti. E ka hieshu Allahu xhennetin me durët e tij për këta robët e vet. Kjo është xhenneti më i mirë që ju ka premtuar tyre devotshme në botën tjetër, kur ty në xhennet. E mbi gjitha dobia tjetër më e madhe e absolute e devotshmërisë në botën e pastajme, përveç se ata shijojnë xhennetet e Allahut me lumenj, me kopshte të mira edhe me të gjitha mirësitë, është shikimi në fytyrën e Allahut xhalla shanuhu. Lutja Allahun xhalla shanuhu të na bëjë të gjithëve prej të devotshme, të sinqert në jetën e kësaj bote, ashtu të jemi prej atyre të devotshme që Allah është i kënaqur ndaj tyre në jetën e kësaj bote. Allahu din masmiri, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Allah e shpërblev doktorin për këtë legjerat. Na vazhdojna me pyetjet pare. Po, lutfallon që tash po bëj hoxhën ndërru me xhenetin Firdaus inshallah. Allah ja ka për gjithë kohën me kohën e xhenetit që kanë dhënë ne. Pa unë po hoxhë ndërru ne kam një pyetje privat që ka të bëjë pak me temën.